dolin nga shtypi libri jet shkrimi burimor shtati autorit tani më të njohur prizenastyran prizen spahiu. Emri i cilit më shumë është i njohur jashtë prizenit dhe jashtë Kosove. Ai është një poet i mirëfillt i poezisë dhe poezia e tij është një gjuhë e dashur e komunikimit të artit dhe realitetit. Erjon Muça, shkrimtar nga Durrësi, lidhur me poezinë e Tiran Prison Spajut, në mes tjerash ka shkruar. Emri poezi përdoret shpesh nga artist, kritik, profesorët e tjerë. Ata e përdorin si përcaktues të sublimimit të melodiziotetit dhe filozoficitetit, madje edhe të harmonisë së kombinuar mbi një tablo. Për gjithë shka të përkryer thonë se në mbrëndësi ka poezi. Po poezia vetë çfarë përfarëson? Nëse mund të krahasohet ajo dhe kur vetë përdoret për të lartësuar gjithë shka? Këto pyetje për lëvrimin në kokë teksa lexoja disa poezi të Tiran Spajut, dyzime që marrin formë sa herë që mendoj për poezinë, që për të qeni sinqert për mua është sa vështirë, aq edhe delikate. Madje nuk e kuptoj kurajën e disa njerëzve të cilët merren me zbërthimin dhe vlerësimin e poezisë. Madje u binda se kjo ka më rëndësi se sa intuita ime për të zbërthyer një varg apo poezi. Sipas me, nuk ka rëndësi se çfarë vlera është një varg apo poezi bart, por çfarë ndjesish ajo transmeton. Kjo madje po mundohet të reflektoj dhe jo të gjykoj, megjithëse se kjo e fundit është edhe më i kollajt si proces. Një shel glotus më duk si kur u tërpëzua dhe leximi i vargjave të Tiran Spajut me vargun vigan për të përkullur edhe një kryese thuese të mplakur nga meditimet e shumta. Vigan që je për shtypjen brishtësis, delikatsis e që për përkitje të gjetheve e me truallin, si kur vajton minutat, orët, ditët, muajt, stinet dhe vitët që ikit, duke prekur e lidhatuar dashuruar tokën të këcila ka rënjet, një shel gëllotus që ndoshta nuk lëton nga dhimbjet më tepër se nga gëzimet. Ky është vizioni që me transmituan vargjet të Tiran Spajut, vizion vizullus elegant që duke u nisëm nga lartësit bashkohet ëmbël me sipërfaqet të truallit që rrethon. Vargjet e Tiran Spajut i përkasin dhe i ngjasin jetës dhe janë të lavruara edhe nga vet jeta. Autori shpresojmë se edhe në të ardhmen do të na ofrojë poezi të ndjenjës së lartë artistike.